Vladimir Putin tronditi aleancën e NATO-s në Krishtlindje duke dërguar bombardues strategjik bërthamor Tu-95 MS në një fluturim kërcënues me rrezet i gjatë mbi detin norvegjez. NATO u detyrua të ngrinte avionët luftarak për të ndjekur arinjt rus, ndërsa edhe lëviznin pranë skajeve veriore të Britanisë së Madhe, mes tensioneve në rritje për shkak të luftës në Ukrainë. Moska u krekos me misionin duke thënë bombarduesit me rrezet i gjatë Tu-95 MS të forcave hapësinore ruse bën një fluturim të planifikuar në hapësirën ajrore mbi ujërat neutrale të detit Barents dhe detit norvegjez. Kohëzgjatja e fluturimit ishte më shumë se 7 orë. Bombarduesit u shoqëruan nga avionët luftarak Su-33 nga marina ruse. Rusia gjithashtu pranoi se NATO po i ndihte avionët e saj, duke shtuar. Në fazat të caktuara të rrugës, bombarduesit me rrezet i gjatë veprimi u shoqëruan nga avion luftarak të vendeve të huaja, pa përmendur se cilat forca ajrore aleate u ngritën për t'i ndjekur. Shëtërimi stërvitor dukej si një veprim i llogaritur i Kremlinit për të provokuar perëndimin në Krishtlindje, dhe vetë Rusia i feston Krishtlindjen më 7 janar sipas kalendarit ortodoks. Deti norvegjez shtrihet në veri të Skocisë mes Norvegjisë dhe Islandës, afër hapësirës ajrore britanike. Arinjt, siç njihen ndryshe, bombarduesit rus Tu-95 MS, janë futur në përdorim për herë të parë në vitet 1950 dhe mbeten një shtyllë qendrore e triadës bërthamore të Putinit.